Gjatë 100 vjetorit të pavarësisë së vendit u fol gjatë për shumë figura historike, por shqiptarët nuk mësuan asgjë për Syrja Vlorën. Babai i Eqerem Bej Vlorës, kushëri i parë dhe rival politik i Ismail Qemalit, kunati i Esat Pasha Toptanit, ambasador në Vjenë apo drejtori i doganave osmane, Syrja Vlora është pa diskutim një personazh i rëndësishëm i epokës. Këtë të martë për herë të parë, kujtimet e tij origjinale publikohen nga Instituti i Historisë. Marin Glenverli, historiani që është kujdesur për botimin, zbulon se kujtimet janë shkruar nga Syrja Vlora rreth viteve 20. Çuditërisht ato ndodheshin që pas luftës së dytë botërore në arkiv, por nuk u publikuan deri më sot. Është një nga figurat e spikatura të dekadave të para të shekullit tonë. Kujtimet janë në osmanisht dhe duhet të jenë përkthyer në fillim të në gjysmën e dytë viteve 40, menjëherë mbas lufte. Ndoshta nuk kemi mundur ta identifikojmë plotësisht përkthyesin. Mund të jetë fjala për vlonjatin e njohur njeriu në letrave Ali Aslanin. Por pse kanë interes këto kujtime? Specialistët pohojnë se Syrja Vlora e nis rrëfimin e tij me pushtimin osman të Shqipërisë e deri tek lufta e Vlorës 1920. Jo vetëm fakte, por edhe përshkrime mjaft të veçanta nga jeta politike tek ajo personale, mbi emra si Esat Toptani, Prenk Dota, Ahmet Zogu e mbi të gjitha Ismail Qemali, për të cilin ai shkruan ndër të tjera se fuqinë e mendjes se kishte të përkryer, por kishte një të met, aftësinë të mashtruarit me fjalë. Për Ismail Qemalin jepen shumë gjëra, të mira dhe të këqija sipas mendimit të vet Syrja Vlorës, por ajo që është e rëndësishme dhe që besoi ka vlerë për gjithçka, është që ishte figura brillante që mund të bënte atë që bëri. Edhe pse kujtimet mbartin shpesh subjektivizëm, këto të Syrja Vlorës pas atyre të të birit e qeremit janë kompletuese të kolanës memuaristikës mbi protagonistët e shumë diskutuar të kohës.